Mjeshtri i Madh i violinës Hetem Qerimaj është ndarë nga jeta në moshën 88 vjeçare. Lajmin e hidhur të ndarjes nga jeta të virtuozit të dashur për të gjithë shqiptarët, ndau djali i tij, artisti Fatos Qerimaj. Me dhimbje ju njoftoj ndarjen nga ky jetë të babait tim të dashur, Zoti e pranoftë në parajsë, shkroi i biri. Hetem Qerimaj i kushtoi jetën muzikës së mirë shqiptare, duke trashëguar edhe tek fëmijët, nimprit e mbesat. Qerimaj në moshën 22 vjeçare krijoi kaban e parë në violinë dhe për vite interpretoi në Filarmoninë Shqiptare dhe në teatrin e operës dhe baletit. Violina e shoqëroi gjithë jetën duke interpretuar me të njëjtin pasion. 85 vjetori i Hetemit e ngjiti në skenë bashkë me familjen duke dhuruar një koncert të veçantë. Mjeshtrinë dhe dashurinë për instrumentet, Hetemi e trashëgoi tek pasardhësit e tij, ku në tre breza në skenë janë të njohur 9 artistë.